Që nga ora 7 e mëngjesit të sotëm në rajonin e Kumanovës dhe Likovës janë hapur të gjitha vendvotimet dhe sipas informacioneve të para nga terreni, procesi zgjedhor po rrjedh në mënyrë të rregullt dhe nuk është regjistruar asnjë parregullsi. Në komunën e Kumanovës në 128 vendvotime të drejtën e tyre demokratike për të votuar pritet të shfrytëzojnë 88.807 qytetar, ndërkaq në komunën e Likovës në 26 vendvotime pritet të votojnë 22.852 votues, kurse në komunën e Nagoricit të Vjetër në 38 vendvotime pritet të votojnë 3.551 qytetar. Ekipi ynë televiziv para ditën e sotme qëndroi në disa nga vendvotimet në shkollën fillore Naim Frashëri në Kumanov, prej nga dhe sjellin pjesë të atmosferës nga zgjedhjet e sotme. Fitore i meri, zëvendës kryetare e vendit 01042. Po ishte qysh në kohë, prej orës 7 filloi, gjithçka ishte në rregull. Edhe tash orët më të hershme, normal është më pak, po në mirë është në rregull, po ma merr mendja se më tutje edhe më shumë do të ketë. Gjithçka ishte në rregull, deri tani po. Besoj se shumë më shumë do të ketë. Muzafer Ganiu nga Kumanova, antari i komisionit, kutinë të votimit janë 15.7, domethënë 6 e gjithë kemi qenë këto, numri i vendvotimit është 10.31, sigurisht shifni edhe vet. Kanë filluar disa me dalë, si parregullsi nuk ka pas për momentin, janë gjithë në rregull, nuk ka ashtu që kemi varejt dëni gabim. Ekipi ynë pas pak do të qëndrojë edhe në komunën e Likovës, prej nga gjithashtu më pas do të sjellin atmosferën e votimeve edhe në këtë komunë.